është bllokuar deri para 30 minutave ka qenë i bllokuar aksi nacional Gjirokastër TPL në Tiranë si pasoj e vërshimit të ujrave që ka liçeni Virojt në të djathëmtime, çka ka bërë të mundur dhe inundimin komplet aksit që lidh Gjirokastër me pjesën veriore të Shqipërisë. Momentalisht po punohet vetëm me një rrugë drejtimi pasi ujrat e Virojt kanë përpirë në gjatësi gati 20 metra aksin nacional Gjirokastër TPL Tiranë. Kjo përmbytje ka arritur si pasoj e rreshtit shumë datë gjatë 24 orëve të fundit të shirave të cilat kanë qenë shumë agresive dhe çka kanë reflektuar dhe me të fryrjen e liçenit të Virojt apo dhe me fryrjen e lumit Drino në të majtën time. Situata pritet të përkeqësohet nga momenti në moment, pasi dhe shirat janë të shumta dhe prurjet që vijnë nga liçeni Virojt janë të shumta. Njëkohësisht edhe lumi Drino prurjet i ka të shumta, sidomos në pjesën jugore të tij nga dhe rrjedh pra nga Greqia. Kështu që situata pritet ndoshta të përkeqësohet gjatë orëve në vazhdim, mund të theksoj që ka probleme shumë serioze në pjesë të ndryshme të qytetit Gjirokastër, sidomos në lagjen Zinxhira, ku jeton komuniteti egjiptian dhe komuniteti rom, si pas informacionit që unë ka marrë tani në këto momente, ka probleme me blokimin e rrugës, dhe nëse do të afrohemi, do shikoni nga afër se që rrjedhja e... Po, mund të afrohemi, Aida, marrë e nga ju vetë, afrohemi? Po, nëse mund është sigurisht, nëse gjithë shka është e mundur, pra... Po, afrohemi në fakt tek rrjedha e ujrave, pra këtu jemi pikërisht tek ujrat, tek rrjedha e ujrave të liçenit Virojt, ndodhemi në zemër, pësaj, është gjatësia është gati 20 ose 25 ose 30 metra, ku bete mundur, shikoni, rjedha shumë e madhe, ka rrymë shumë në madhe, mund të shikoni këtu poshtë, kamera mund të fiksoj këtu poshtë, po? Kjo rrymë shumë e madhe. Po, dhe do pa kujdesë, do të është mjaftueshme. Të gjitha shkarkojnë në pjesën lindore, shikoni, është amam, rjedh lumi, ka shumë rrymë, unë e kam shumë do vështi në fakt të përparoj dhe të avancoj më tepër. Jo, sepse letë temi kjo është gati 20 cm. Jo, se pa mundur që të shkosh në këmbë. është 20 dhe në 50 cm është thellësia ose densia e ujrave që vjen nga liçeni, që po shikoni. Liçeni është i tej mbushur. Shumë atomete, nëse do të ke mundësi që të afuroj, shumë atomete janë në pritje. Janë në pritje të kalimit për në Gjirokastër, pra në drejtim të Gjirokastër. Presin, është vërgani automjeteve është gati 20 metra në drejtim inferior për në jungë. Mos t'i pengonim se duke park të prurje në ujtë, kam përshtypjen se do t'jetë sërisht të blokuar pas pak të segment dhe nëse shirat pra do t'vjojnë. Që gjithë pak në mos bëhemi ne penges me transmitime tona direkte që automjetet pak në t'vjojnë pra kalimin e tyre. Të pak të gjytetarë duhet të marri vesh të marri masa që nëse duhet të udojnë në jub të vendit, duhet të marri masa që të mendojnë mirë se qëfar rrugët duhet të përshkone, apo letë jenë në pritje. Shkone dhe makinat e policisë që po vinë në drejtimin verion.